Për të analizuar performancën e Shqipërisë përballë Gjorgjisë në Misor, do zhvillojmë një intervistë me Andrea Markon, ish futbollist i kombëtares, por edhe trajner futbolli. Zoti Marko, përshëndetje. Përshëndetje. Një barazim pa gola, një performancë e ekipit kombëtar që ishte poshtë pritshmërive, të paktën në bazë të asaj që kuqezin deklaruan edhe në konferencat për shtyp. Ju si e pat këtë sfidë? Shiko, për të folur për këtë ndeshje me Gjorgjinë, është e mira që të lidhen të dy ndeshjet bashkë, si ajo me Spanjën dhe kjo e Gjorgjisë. Duke referuar ndeshjes së parë, ku pjesa më e madhe e futbolldashëve mbeti e kënaqur nga një mënyrë në një prezencë e ekipit me shumë prestigj, ekipit kombëtar në Spanjë, unë besoj që në ndeshjen e kthimit kuptohet që edhe lodhja ka të bëjë me pjesën e vet, edhe kthimin në atë dhe kuptohet në kanë ardhur ditën e hënë orën 7 të darkës, skuadra shfaqi shenja lodhjeje, disa lojtarë, tre lojtarë që luajnë në Spanjë qëndruan aty për të mos njëri për arsye strapoje, siç është bare, tjetri për arsye sepse ka ndeshje kryesore Ozuni me Granadën dhe tjetri sepse duhet bënde testin e tretë Covidit. Këto janë arsye të cilat në një farë mënyrë justifikojnë dhe mos pjesëmarrjen këtyre tre lojtarëve në ndeshjen me Gjorgjinë. Besoj Gjorgjia është një skuadër tepër e fortë, vjen nga një fitore me Bosnjën 0-1, në 5 ndeshjet e fundit kishte 3 fitore, mos gaboj ka mundur edhe Suedin në shpinën e vet 12-0, kështu që besoj që është një skuadër e plotësuar, duke u referuar edhe fakti nga 2009 në 5 ndeshje që kemi bërë me Gjorgjinë, kemi 2 fitore gjorgjane dhe 3 barazime. Kështu që duhet të them që Gjorgjia ishte afërsisht një skuadër si skuadra jon në parametrat në pjesën e lojtarëve, por besoj që siç duket në raportet psikologjike ajo ishte pak më mirë se ne, në raportin e kondicionit fizik ishte pak më mirë se ne sepse ishte detyruar të priste dhe jo që mund të bënde pressing lart. Ishte një ndeshje që për mendimin tim ndrimet ose zvendësimet rreth 6 zvendësime të cilat u bën këtë ndeshje sollën sigurisht edhe mos një lloj harmonizimi të reparteve, ku dihet që reparti më stabilizuar joni është tashmë është mbrojtja. Por duke të parasysh që nëse ke një mbrojtje të fortë, duhet të mendosh gjithmonë që të fitosh ndeshjen, jo që të mbrohesh. Kështu që besoj që skuadra në këtë lloj zvendësimesh, sidomos kam përshtypjen që gjithë pritshmëria ishte ke broja, po siç e tha edhe trajneri, besoj që broja në ndeshjet nuk ka maksimumin e vet në ndeshjet miqësore. Mund të ketë qenë pak i lënduar, aq më tepër që broja ka mendjen ke Premier Liga, kështu që dashi pa dashi në këto ndeshje miqësore kuptohet se detajet nuk ishte ai impenjimi maksimal pritshmëritë të tyre. Ju personalisht çfarë ju pëlqeu në këtë ndeshje? Flasim për Gjorgji. Shiko, mu kryesisht më pëlqeu pjesa e një përfaqësimi dinjitos, një përfaqësimi të skuadrës, po flisit për me spanjollët në Spanjë. Jemi për Gjorgjin, për ndeshjen me Gjorgjin, pra që u zhvillua në Elbania. Po, pra ne tash është një ndeshje e cila për mendimin tim, duke ju referuar dhe pjesës së grupit lojtarëve, sepse zakonisht ndeshjet miqësore i referohen një të ardhme ose një perspektive ku mendohet grupi, ku mendohet cilët do të jenë prezent në ndeshjet e qershorë me Izraelin dhe me Islandën. Unë besoj që janë një grup i cili për mendimin tim do dhe një lloj kolaudimi, bile si ishte mirë që të bënim edhe në ndeshje tjetër miqësore për të kolauduar, sepse unë me sa di reja më shumë ndjek lojtarë që luajnë në Itali. Janë rreth 10 lojtarë të skuadrës kombëtare që luajnë në Itali, kështu që unë besoj që ai më tepër është i azhurnuar me ata dhe i ndjek, kurse grupin tjetër është tepër e vështirë për të lëvizur nga një shtet në shtet tjetër, pavarësisht informacioneve sportive që mundi vinë aty. Unë besoj që duhet edhe një farë kohë për të kualifikuar, sepse tashmë numri i lojtarëve të cilët janë provuar nga reja është jashtëzakonisht i madh. Është një grup lojtarësh të cilët kuptohet baza e skuadrës është aty, duke filluar nga mbrojtja dhe Sumi, kur ke mes fusha dihet se ka lëvizshmëri. Kështu që në këtë kontekst duhet të them që mes fusha që luajti dje nuk ishin lartësinë e dur, pavarësisht se kemi disa lojtarë të cilët edhe po të vlerësosh në gjendjen e pikëve të tyre do të shikosh që kanë rënë gati nën mesatarën pa përmendur emrin sepse mos ke kuptuar. Unë besoj që sidomos loja në krah ishte
tepër nga dartë. Duhet gjesh, duhet kishin lojtarët, Roshi duhet ishte qik ma i shdërbjet në pjesën e iniciativës, sepse e shoh që ka një lloj mangësie fizike, ka dëshirën, ka gjithë eksperiencën e vetë rreth 15 vjetë kombëtare, por kuptohet që raportet fizike dhe harmonizimi me grupin lënë për dëshiruar. Kështu që ishim pak konfuz për para portës, nuk, me 2-3 raste nuk mund të arbitrosh ndeshjen, sepse ndeshja duhet të ketë gjithmonë në gjatësinë kohore të 90 minutave, duhet të ketë gjithmonë presion me kundërshtarin në të dyja fazat e lojës, kur topin e ka kundërshtari, kur topin e kemi ne. Duhet patjetër që lojtarët e rinj që futen duhen përshtatur më mirë dhe duhen gjejnë ngrohtësinë në ekip. Unë besoj që kemi një grup të këndshëm, por është ende erët për të pretenduar, sidomos nëse do të mendojmë që do të shkojmë në kampionat evropian. Sigurisht, ky është objektivi në fakt i federatës, i trajnerit të reja, por edhe i futbollistëve që të shkojnë sërish përsërisin suksesin historik të 2016-s. Por fillimisht është Liga e Kombeve me përjashtimin e Rusisë, duket sikur jemi favorit me Izraelin dhe Islandën që kemi në grup. Ju si e shikoni këtë fushat kualifikuese? Nuk shikoj favorit, po e përjashtojmë notat optimiste, përjashtojmë pjesën e grupit dhe optimizmin që ka grupi, por nuk e shoh domethënë që Shqipëria të jetë favorite. Ndash edhe në renditjen e FIFA-s, unë besoj që Islanda, pamërsi se mund 15-0 nga Spanja, duhet të themi edhe atë që mund për shumë për javej ndeshës misore, dhe më dhënë impenjimit dhe mobilizim. Kurse, po të shikojmë si skuadra Islanda dhe Izrael, janë skuadra shumë forta. Që që tashmë, më mirë për i referon më thani së trajnerit spanjolli, cili thotë që tashmë për shkuar në botror, ose për shkuar në Europian, nuk ka më skuadra të leta. Që që unë nuk besoj që ne të jemi favorizuar, unë besoj që janë skuadra që jemi në një rang, ne thjesht kemi hyrë një grup më lartë, dhe besoj që të dyja ndeshjet në Shqipëri po i fituam, unë besoj që mund të krijojmë domethënë edhe pastaj pjesën e dëshirës, kemi pritshmëri më të lartë ta bëjmë realitet. Mirë, zoti Marko, qëndrojmë në linjë, dëgjojmë pak se çfarë thanë protagonistët kuq e zinj për miqësorë me Gjorgjin dhe kthehemi në studio për të diskutuar sërish. Zoti Marko, më i vërtet në këtë intervist duke mbrojtësi i Atalantës, Berat Gjimshiti, i cili tha që kishin probleme në sulm. Shiko, Gjimshiti është mbrojtësi tepër cilësor, është mbrojtësi Champions League-s, luan me kualitete lojtarësh shumë të lartë. Unë besoj që është një nga mbrojtësit që për mendimin tim ndihmon përveç mbrojtje, ndihmon dhe është edhe pjesëmarrës aktiv në pjesën e sulmit, nuk po them ndeshjen me Atalantën dhe golat që ka shmuar në Kupën e Evropës, po flas direkt sepse në këto të dy ndeshjet është lojtari më stabil për mendimin tim, një lojtar që ka një personalitet dhe mund t'i japë edhe një lloj sigurie edhe skuadës në prapavi. Kurse për lojtarët e rinj, qoftë Aslan që pamërsisht ishte i dëshiruar sepse ishte era e parë që luante, unë kam pasur me Empolin, më tepër është i përkushtuar me Empolin sepse kuptohet që karierën ande e ka, unë nuk them që nuk luajt i mirë, ishte për para mbrojtës i vendosur, me pak në saksin e topave ishte mirë, sëpse po të shikojmë statistika, po se dimi topit me 56-24% favorin ton dhe kornet 7-1 përsërin favorin ton, besoj se supremacia është e dukshme, por kjo nuk është mjaftushme. Kështu që unë besoj se po të i referohemi rezultate Shqipërisë, se themi luajt e mirë dhe morën barazim, edhe luajt e mirë me Spanjën dhe umë, po të shikojmë 5 ndeshjet e fundit, kemi vetëm një fitore me Andorën, jemi mundur 15-0 me Anglinë, jemi mundur 0-1 me Polonin, jemi mundur 2-1 me Spanjën, kemi edhe një fitore me Andorën. Kështu që duhet të shkojmë tek rezultati, nuk është vetëm pjesa e asaj çfarë ne dëshirojmë ose e themi, sepse unë e pash pak momenti eufori që luajtëm mirë, sepse ishim përballë publikut tonë, po duhet patjetër duhet të shkojmë tek rezultatet, sepse janë ato në fund fundit që vendosin të shkon apo nuk shkon në për kompeticionet e europiane ose botërore. Kështu që unë besoj që ishim shumë larg pjesë pritshmërisë. Ishte domethënë ne kthehemi nga një moment pandemie, kthehemi nga një moment ku të gjithë lojtarët ende nuk gëzojnë formën e tyre, është më në formë Gjimshiti sepse është një Atalant e cila merr pjesë shumë mirë në pjesën e Europa League. Kemi një Rom që merr pjesë edhe ajo në Conference League, kemi domethënë lojtarë të cilët kemi ende aktiv dhe me numër të madh ndeshësh, kështu që unë besoj që këto lojtarë janë më në formë. Edhe Strakosha, për shkakun për mendimin tim po vjen e po ngre lojën, pavarësisht se ndeshja e fundit me Romën derbi ishte një ndeshje që për mendimin tim ka dhe fajet e veta, por ka dhe mënyrën se si
skuadra u shokua dhe u goditshëm shpejt. Megjithatë do të them që mos dalim jashtë temës së pjesa e kombëtares, duhet kemi parasysh që në pjesën e kombëtares nuk po them përveç se kurbën e ngretjes së lojtarëve, të cilët afirmohen tashmë, por shoh dhe pjesën e asaj që çdo gjë do të takojë të armës perspektivës. Prandaj unë besoj që grupi nuk ka më shumë madh përveç i Kalleshit, mund të them edhe duhet një grup në fakt janë me moshë mesatare 26 vjeç, nëse shohim edhe të rinj që premton për të ardhmen. Mirë, zoti Marko. Titullarët që kemi ne i kemi me moshë garantim më të madhe, por sepse duhet të jemi koçient, tashti që kuptohet që lojtarët që kanë një eksperiencë, kanë ndeshje shumë në kurizën e tyre, kuptohet që ata do ta transmetojnë trime, por unë besoj që gjithmonë duhet menduar ke pjesa e perspektivës, sepse gjithmonë muaj dhe vitet kalojnë dhe përsëri pasaj duhet të ketë gjithmonë ekipi dhe skuadra fizionominë e vet, duhet të ketë gjithmonë mënyrën e luajtorit vet, duhet të ketë besimin ke njëri tjetrin që të shkojmë dhe ke fitoret ose të përsërisim 2016. E qartë. Mirë zoti Marko, ishte kënaqësi t'ju kemi në Sport Magazin. Ju faleminderit, sukses edhe juve, sukses edhe ekipit kombëtar. Faleminderit.